Shpesh herë i heshtur e nga jeta i shtrydhur. Nga dritarja spitalit. Jeta jem o kon e vështirë me përplot peripeci. Kam dasht ta luftoj të keqen gjithmonë me mirësi. Shumë gjona i majta mrena pak a shumë diskrete i buzëqesha jetës edhe kur kisha lot e dhembje. Unë jetën ferr, se unë ferr nuk e quajta jetën, ëndrrat i kisha të mëdha, me shpirt e doja jetën. Ka fjalë që nuk thuhen, dhimbje që nuk i përtakon fjala, me lot e musha detin, s'e llofit as vala. Është edhe dashur heroi i pavdekshëm Agim Ramadani, që edhe pse ka pas pak shkrime, ma Pse bëhesh dashakeq o njeri, dashakeq o njeri, pse realitetit i jep shtrembëri. Domthon gjëra reale jep jep kaje tjetër. Pse nuk e thua të vërtetën edhe atëherë kur qëndron, pse gjërat më me vlerë kotësi i konsideron. Ty të mungon edukata, ti endesh rrugëve si endacak duke kërkuar të holla. Domethënë ti s'ke. Mos ushqe shpirtin me urrejtje biri im. Mos të lutem. Edhe kur të qullosin, edhe kur të molepsin sëmundje të paqena. Fjalën, mendimin e drejtë, po ta vrasin. Pse ma kthen shpinën jeta ime? Si nuk e ndjen këtë boçim, dhimbjet, ofshamat e mia kur ndërron moti. Pash besën, më thuaj, sikur të kenë lënë veshët, sytë. E sheh zogun në degë të thyera si dergjet me vjet. E sheh nga lëngu i lotëve janë çelur filiza. E sheh përrenjtë si gurgullojnë, rrëkëllima gurësh gërvima zbresin nga maji i Shkëlzenit. Në lot deti lundrojnë anije një ekuipazh 2588 shpirta. Në djersë të ballit janë rritur djepa, lisa janë rritur, thik deri në qiell. E ti nuk i jep pesë pare jeta ime.